Do më thënë kokainës. Po, kokainës, kërës. Që vjen që nga Afganistani. A është lumë, nuk e di çfarë që lumë. Po. Ne e kontrollojmë lumin apo ne prua? E kontrollon ka lumi buron andej. Ne e kontrollojmë. Këto mafia turke, këto... Jo, janë dytësore gjitha. Janë dytësore dhe tretësore, ta themun ty. Ata janë dytësore. Absolut. Se ne e kontrollojmë qënë burim, absolutisht. Dhe po ta themun, vetëm janë shqiptarët numri 1 në vendet e Amerikës Latine që kanë njerëz që lënë atje garantues të blerjes dhe transportit. Do të thonë atë të mbritja. Po, ajo teknisja. Po tani kjo është një histori e gjatë, po ty me të diskutojmë. Dhe s'dua t'ju haj kohë. Pra, mos haro vetëm një gjë që thash. Një politikan shumë i rëndësishëm evropian, një miku tim i ka thënë këtë që po të themun. Kanë vënë duart kokë kur kanë firmos certifikatën top sekret më të lartë të NATO-s. Ju i lexuar ato dokumente zotë Nova, i disponone? Dhe kam parë ato gjëra që po të më thotë dikush kur nuk do e besoja. Për qeverinë shqiptare dhe për Shqipërinë po flitet. Pra, dhe sot shkoni. Gjermania sot është ajo që ka vendos blokun. Blok. Dhe sot Europa po thot integrim me Edi Ramën nuk ka. A ka probleme? Po, pritni. Jo, vjen mirë nga kjo. Jo, më falë, nuk vjen mirë mua. Për ne ka i gjë. Prandaj duhet nguteni që të argëzoni. Eksaktësisht. Pra, për ne ka kjo e thonje që po thuhet gjithandej në kancelari. Do të dakord që na duhet integrimi tani para Serbisë apo jo? Ja duhet domosdoshmërisht, jo na duhet. Shiko, ja po të themun, zoti Nazarko, ju e dini, ne kemi bërë gjithçka për integrimin. Në rast se Edi Rama dikur për xhaketën e Ndrekos bllokoi integrimin, ne kemi qenë në përballje më të egër me Edi Ramën. Shkelet në the-6, po ju ishit i vogël, si ishit atë Partinë Demokratike? Isha forum. Ishte forum, po. Isha, por 2012 po flas. Po në the-6 ju e prishte. Jo, por ne më syja se ishte histori tjetër. Ishte e rëndësishme. Në një emision tjetër do të përpara ish Jugosllavisë. Do të them se çfarë ndodhi në atë kohë. Para Çekis, para Zoti Nazaro do ta them, po është histori tjetër, s'ka vlerë tani. Por ama po themi gjë. Ne e duam integrimin dhe kemi bërë gjithçka. Kemi qenë me liderët burgosur, kemi qenë në marginalizim ekstrem dhe kemi shkuar në parlament, kemi votuar dhe kemi deklaruar çdo gjë që ka të bëjë me integrimin ne mbështesim. Për vërtet jeni konstruktiv të periudhës. Në këtë aspekt. Ama mos harro, por xhaketën e Ndrekos ky bllokoi integrimin. Në fundin e mandatit ishit pak, kishit probleme që Dese, ama sot çfarë? Sot pra ne jemi sot të vetmit që kemi luftuar si forcë politike dhe luftojmë për integrimin, pengesa e integrimit, po thuhet me zë dhe me figurë nga ndërkombëtarët, është Edi Rama. Dhe ndaj ne po themi që procesi i integrimit të mos bllokohet dhe duhet të ecë, duhet larguar. Qeveri teknike. Duhet zgjidhje politike. Tani, ja ku jemi të katërt dhe do ta mbaroj se ju hanga shumë kohë, ju kërkoj ndjes, do ma bëni, më falni. Patjetër, keni vetëm. Tani, çfarë? Racionale. Po më gjetet ju. Do flasë dhe zoti Gupi. Që nga Edi Rama dhe të gjithë njëri nga një prej tyre që të thotë që pasaporta europiane për në 2013 e pret Shqipërinë, ne ngrem duart pas e dorëzohemi. Nuk guxojnë ta belbzojnë më. As Rama as asnjë. Atë premtim me cilin i mashtroi shqiptarët në fushatën e 11 majit. Jo mund të them inshallah bëhet. Pavarësisht me ju me atë unë them duhet bëhet se ai modernizimi i shtetit që vjen nga integrimi, ai spastron. Ata nuk po më kupton. Ju të spastron të gjitha. Të lutem më kupton. Duhet integrimi. Mimi tash të lutem unë jam të kërkuar, ne jemi një nga ata që kërkojmë dhe bëjmë gjithçka për këtë po them. Por pse nuk e belbzojnë, sepse i është thënë sa ti është ti me bandën e ajdutëve dhe të karteleve të kriminalëve, nuk ka integrim. Kush e ka thënë? Zyrtar të Brukselit. Kjo është. Zoti Erviçi? Ka disa gjëra për të vendosur të rekordin në rregull. Në 96 kemi qenë pranë marrëveshjes asociimit. Pra se të ishim para Rumanisë, para Bullgarisë, si bonus për faktin që ndryshe nga Jugosllavia që ishte në luftra, Shqipëria ishte një rast që duhej inkurajuar. Dhe domethënë qëllum veten në këmbë me ngjarjet e 97-s dhe ndryshoi formula. Pra nga asociim kaloi stabilizim asociim për gjithë rajonin. Pra këta të stabilizohen një herë pas të asocion. 2010-2012 kemi qenë shumë afër pas hyrjes në NATO për të fituar nga ky moment dhe ka qenë qëndrimi qesharak për kryetarin e Qarkut Fierit në atë kohë, që zbatoshin 3 ligjet. Për çeljen e negociatave.
Por çelë negociata po ishte ideja që komisioni që vinte më mbrapa ishte e qartë që do të frenonte zgjerimin, siç edhe e frenoi dhe u bë shkak për të nisur procesin e Berlinit që të mbante gjallë aspiratën e rajonit. Dhe atje humbëm në rastet kur interesat personale, politike, partijake vijnë mbi interesat e vendit. Dhe rasti më fatkeq tani është ky muajve të fundit.